kur edhe Bashkimi Evropian e quaj të qarta sulm terrorist, sulmin e 24 shtatorit vitit kaluar. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e quajtën sulm terrorist, sepse kështu ishte. Mirë po, ne nuk kemi pa, do thot, masa që ndërmerën kundër Serbisë. Pastaj kemi acarimin e kohë paskoshëm që Serbia i sjell forcat të saj ushtarake në afërsi të kufirit Kosovës, saqë detyrohen edhe zyrtarë më të lartë amerikan të reagojnë dhe t'ja tërheqin vërejtjen që Kosova është hermetikisht e mbrojtur, sepse ne jemi nën pjesë e NATO-s në aspektin faktik, kemi kforin këtu që është pjesë e NATO-s. Në aspektin tjetër, formal, juridik, shpresojmë që sa më shpejt të bëhemi. Dhe pastaj është dashur që gjeneralët e NATO-s të japin informata në Senatin Amerikan që kanë kërkuar që të vëzhgohet nga ajri për mes satelitëve ofrimi i forcave ushtarake sërbe në afërsi të territorit Kosovës dhe ishte shumë shqetësuese që kishte një reagim të ashpër kundër Serbisë. Reagimet janë vetëm të tilla, por ne nuk po shohim se çfarë masa po ndërmerren dhe besoj që të gjithë dinë që Serbia sa më tepër që merret si e përkthelur aq më agresive bë. Dhe Serbia një vetëm gjuhën e forcës apo gjuhën e presionit për t'i ndalur këto malverzime që i bën, sepse edhe dita e sotme po e tregon me ndalimin e këtyre 300 qytetarëve tanë të Republikës Kosovës që Serbia është hakmarse, Serbia është thjeshtë, është shtet jo normal, për shkak se ata që janë pushtet tani janë pasuesit e Miloševićit dhe nëse ne